Santi, hajde se vëlloj pështore. Po, në këtë lilash me tu. Dash të të mëmtu ta. Me shti ganin në Armantonin. Qysh? Ganin me shti në Armantonin. Ka, ka. Hej, vesh të qyri blera, Santi. Pasha zote, një kisha myt. Një kisha myt. Jo, si shek fill më kur një tonë. Ti, mo, vesh kisha thonë. Për gaboni për mëtut një najsa. Në të njetën në për samafura në bështin. Në minim. E kështë punë Santin e për kafishat e... Masha Allah, e po që është të bërë. Për një ma, keni, që është dhejnë që të fikë dashtë të nënduta. O, e me të gonë. Kuna është gërë, man? U thësë. Ti që të me ta? Që? Që të të dashtë të nënduta? Ja, apë, dhe jepë. Ja, e, shka? Vesh e kështë shti dërën, ta kështë kopë dërën aji. Nisë, unë e la e kofë tyre pak se me kone. Tutna për ty, apo kuptan? Mujna mjallë shu i liri andës. Jo, kuko jo. S'ka bërë niksi sana. Qa, s'ka muj. A në di që thash? Thash ka buganija se mi thonë për shamën, bima shpirë qëtë papuqe, me ngenej papuqe. Tak, të ishtë të pra në krej. Bima këtë fjere, me një këtë fjere. Jo, vëshu në thashe Albinine në gjitha dhe nuk du me... Këtë kam folja mi poshtja. Më spëshu në i kam në nëndë. A po një në bëtë, një këtë sojle mi poshtë dhe bima këtë fjere. Po, bima këtë fjere. Shka më bërë të makarona. Bërë të makarona. Të tonë fërtirja. Onë së përguze me ungë për trajnere. Në ngrime. Së përguze me ungë për trajnere. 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 Ha? Çfarë të hahet u bën? Vallaj. Bog, vallaj. Te bukës, te spiçtë, te spiçtë, te supës. Çfarë të pijet? Ti çel derën kapitenave. A po të pijet ai sa lezi? Se vallaj se ne bosha. A po të pijet ai sa? Simona ta. Se? Po ne më. Sa mos po të pijet ty nëse? Po të pijet ty. Jo, ty. Ai koma ai dëra. Ai. Apo i diat. Ta shej të pun. Çes të dai sti, pa kap. E dona kish mshet ai sti, a plot i kish aty në Normandi. Ma ki aku. Normand vetë, në të të pjesave. Jo, vëse, a me cilë mërën e dorës të bindë gjysa që rapa për kry. Kështë madha? Madha një. Kështë shefën, bre. A dëmë pak, Santi? Shko fornizo. A dëmë pak, Asti? Ja, zdo. Asha Allah, së më së dhejtë. Likon flajtë. E kështë ojlë babën, mi ditë, së s'ka kërka. Banjë e poshë. Banjë e poshë. Ishë shefën e mas shullës. Jo. Po nështë është kemi tërë flokët. Jo, se onë kështë të më marim. Blera, po ka konë në gjëmë balë, jo. Blera, mëna ditën. Po thë që tutët aja. Mëna, blera, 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 në këmë tutën e qëtë. Edhe onë të tutën. Edhe shka këtë kështë. O pa shara për të balë, pra më ka full jera. A për tutën. A për full jera, ja, a për mdo këtë. I ka nëzojnë publiko, të përkutën. Ja, mërë s'ka shansë klipet t'i shojnë mërë. Kush, vëllohë, Instagram e kip janë të po qitë. Ta një avë në Instagram, po kështë të në prime, bra, to i në i shojnë. Njërë që folin njërë më më tutën. Edhe mu. Ndjallë dajë se ku pas që folin njërë më të kërë. Kush? Njërë që folin njërë. Ka shku banjo gjithë ka fjetë. Kush, vëllohë me ta knoqë është të folin shumë për që qitë. Edhe nuk guzon me qu, thëshen. Jo, janë nërë zemërën, se këta një jetë të ndryshme janë. A, po, një me... Qëtër dimenzion, dhe më thonë. Po, dhe me tjetën dimenzion, mund është me ty, me tu që atë njërë. Me ty. Jo, zemërën. Me ty. Me gera, ty, ty, ty. Mund është me tu. Me si, i cvero, bëllat, i cvero, bëllat, i cvero. Dhe se është mund. Jo, jo, është është përnime a fa... I fani, përnime a... Qa kum ti, bre, sa, dune? Zisha ku mështë, ku me dhisha më ka dhënë Shqipë. Shka vëtë më dhimi është vlavijem, o që e kështë e tjera. Jo, më në që ka thash bre që tash. Poj, Vesta, poj, Vesta. Që e ke jerëm. Edhe? Edhe kena që të mjeku. Po. E mjeku ka thunë në mëse Qani. Qani vesh direkt në shtratë një të flenë, po zbanë mi tutë.
Se janë tjetër dimensione. Se mundet me ndonjë zemra. Ajta tut neve, da se tutëm ato, për shambull. Po do njerë se janë qatë psikopat se dhe njëshka edhe tut. Ka që si njerës. Po se dhe ti me nëmë është qut. Po kësë në rast të këmni që janë dojnë për shpi se janë shku të kone. Po, po të hynë bander. Po, më njohë e kështë në shpi në tjerë. Hypin Lisa, po baloj. Në qitë në për Lisa. Baloj, njo dhe lojki të pi, javaj. Ti, vishpej. Ju po vishpej. Ju po kesh, në vlave jemi pa lojki patikat, kucat e krejt. Po, dhe po, po. Edhe bitë jam... Po, vala. Ja marrë në qitë. E qitë ke dherë, dherke, i pa lojke, i nëzërke patikat, i pa lojke mire, dhe i mshe i lidere, dhe bitë ke fleke. U, bre, për shë bljarë të armoni, jam të me palu te ishë djerën. Ka! Ka ka si drase, po, jam të lderen me qelë, sa i del. Shfar histori mu i me ka dhu për mua dhe për vlavin tem, për të të që është? Jo, mo, ju më që ma për para. O, bo një fqove të mo, bo një fqove të mo, të kula të njofi. Skoqit të të Som na bolj. O, ba, Galis, në karoni i di. Hani, Galis, në karoni, men. Gëm, Galis. Po, po, gëm. Gëm, Galis. Tu të zanë në mantë. Hajde, që të të vjerë. Në shikëm të eshat të tim të... E, heqe! E, dhe bljerës, Armand bljerës, kështë të me që mështë të eshat. E, dhe përmë shilëm dhejërën, se të njërë, veç ka pja dhurëm. Ko bljerë? Së të zbërë dhurëm. Në zemë mijat. Jo, së janë, së kamë të... Farë firme. Po, pra ne. Mijat. Pra ne jem distancë. Mijat. Se e shëtë një distancë. Okej. Jo, me jo. Mijat gjelë për ta. Jo, nësë janë. Ska për jashtë, a konë së konë drejt, lo. Jo, së janë.